Në ditën e 1 maj, qytetarë në mbarë Europën protestuan kundër inflacionit dhe kërkuan drejtësi ekonomike, duke shprehur një pakënaqësi që nuk verifikohej që prej pandemisë. Në Spanjë u mbajtën mbi 70 marshime të udhëhequra nga sindikatët e punës, të cilat kishin një kërkesë të përbashkët. En este primer de mayo en concreto. Në këtë ditë të veçantë, ajo që kërkojmë ne janë paga dinjitoze dhe në përpjestime inflacionin. El salario. E njëta kërkesë u ndan nga rreth 10.000 persona që demonstruan në qendër të Athinës. Marshimi u mbajt në fazën e fundit të fushatës për zgjedhjet e përgjithshme të 21 majit. Në Berlin, mbi 4.000 persona morën pjesë në marshimin për të kërkuar ndarje të drejtë të pagave nga kompanitë dhe qeveritë. Kjo është një ditë për të tërhequr vëmendjen ndaj asaj që po ndodh në shoqërinë tonë, ndaj ndarjes së padrejtë të ardhurave. Kjo nuk është e drejtë dhe më e pakta që unë mund të bëj është të ngrihem. Në Rusi, lufta në Ukrainë ka eklipsuar celebrimet. Larg nga demonstratat masive të së kaluarës, këtë herë vetëm një grupë nostalgjikësh të komunizmit doli në rrugë për të përkujtuar një majë.